Vjen 8 marsi edhe mbaron detyra. Një lule, një foto, edhe kthehen të punë të vjetra. Po nanës i dhe vite, nuk i dhe veç një dite. Balin e djeg dieli, zemrën ja freskon fëmijave. Nuk duhet veç për 8 marsin, tashni mos e matesh me dat. Lule jepet për nënën çdo dit, sa e zemra ta thot vet. Në vesh flet për ta jetën, nuk duhet veç për 8 marsin. Dashni për nanën, gjithë kohën. Kalendari s'ka shpi, veç numra, korniza, faqe. Po nana, rri zgjuar, kur ti s'kthesh në të mbramje. Kjo borxh nuk ka fund, as fjallë nuk e mban. Një përqafim i vogël I bën vitet ma të leta.